Përshëndetje të ndëruar shikues. Fuqizimi ekonomik i gruas është një fuqizim i drejtë për drejtë në shoqërinë tonë, sepse po fuqizuam ekonomikisht gruan, natyrisht do të arrim fuqizim ekonomik të mbarë shoqërisë dhe vendit tonë. E pikrisht kjo është tema që do ta diskutojmë sonte me mysafirët e ftuar në studio, por sonte do të ndalemi në komunën e Mitrovicës, se si është të zhvillimi ekonomik i kësaj komune me theks të veçantë për krahja bizneseve të grave dhe zhvillimi i tyre ekonomik. Për këtë temë do të bisedojmë me mysafirët e ftuar në studio. Kështu në studio kemi zotin Nusret Magjera, drejtor për financa dhe zhvillim ekonomik në komunën e Mitrovicës. Mirë se erdhët, zoti Magjera. Mirë se erdhët. Kemi zonjën Afërdita Syla, drejtoreshe CBM-it Mitrovicë. Mirë se erdhët, zonja Syla. Mirë se erdhët. Kemi zonjën Valbona Sadiku, drejtuese biznesit Bletaria Ensar. Mirë se erdhët, zonja Sadiku. Kemi zonjën Meli Beshirin, ndërmarrëse. Mirë se erdhët, zonja Beshiri. Kemi edhe zonjën Valdete Idrizi, aktiviste, mirë se erdhe zonja Idrizi. Faleminderit që jeni sonte këtu të bisedojmë për këtë temë mjaft të rëndësishme për komunën e Mitrovicës, me theks të veçantë për gratë e kësaj komune, dhe zonja Syla këtë bisedë po e fillojmë me ju, duke pasur parasysh rolin e organizatave jo qeveritare, të cilat kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në përkrahjen e grave dhe bizneseve të tyre. Dëshiroj të di që si bjemi, çfarë ka bërë në këtë rast, cili është roli i si? Community Building Mitrovica, dhe CBM-i, po e quaj shkurtësisht. Ska problem, po për të që qytetarët ta kuptojnë, që shikuesit ta kuptojnë se për çka është fjala, atëherë do ta them edhe emrin. Community Building Mitrovica është organizatë e cila punon që nga viti 2001 në Mitrovicë, edhe që prej fillimit, domethënë një prej target grupeve ka qenë edhe gratë, fuqizimi i gruas. Tashti do të që nga fillimi kemi punu në mënyrë graduale që të ndërtojmë kapacitetet e gruas, që ajo të ketë rol sa më të fuqishëm në shoqëri, po do të me kalimin e kohës edhe me ngritjen e kapaciteteve të grave edhe fuqizimi ekonomik, do të thonë, vjen si një nevojë, sidomos vetë nga gratë, do të thonë, është kërku që ato kanë një rol më të fuqishëm, atëherë do të duan që të jenë të fuqizume edhe ekonomikisht. Kështu që ne normal duke gjithmonë duke punu direkt me përfitusit, në këtë rast me gratë, atëre kemi marrë dhe këta si, kemi marrë këta si një nevoj edhe kemi adresu si nevoj edhe punojmë tani në këtë kohë shumë, dhe të jemi shumë të fokusum që të ndimojmë gratë në zhvillimin ekonomik. Edhe jemi duke punu në drejtim disa projekte kemi, cilat jemi duke punu. Po, nëse flasim për gjithë këtë periudhë, sepse është një periudhë gjatë rreth ndoshta mbi 15 vjet që nga viti 2001 kur themeluar kjo organizatë, mund të dim ndoshta projektet më të rëndësishme të cilat kanë ndikuar drejt për drejt në fuqizimin ekonomik të grave. Flasim për dy pjesë, sepse ndoshta duhet ta themi atë që se ka bë politika e ka bërë kjo organizatë, ka arritur t'i bashkojë gratë e të dy pjesëve të Mitrovicës. Vërtet, po, është e vërtet, Community Building Mitrovica punon krejt rajonin e Mitrovicës, e është shumë e fokusume të punaj në Mitrovicë, dhe mas, në veri edhe një jogë. Normal, gjithë qëlimi i organizatës është që të ndërtoj dialog edhe kontakt mes komuniteteve, me fokus të veçantë komunitetin sërbë dhe shqiptarë. Edhe fuqizimin ekonomik të gruas, ne normal që punojmë në drejtim, dhe më thëmë, për mes fuqizimit edhe të vendosim kontakt mes grave. Projekte cilat kanë qenë, do të thëtë, në fuqizimin e gruas ekonomikisht, ka pas prej fillimit trajnime ma shumë. Trajnime cilat janë kërku prej grave, se normal që nuk edhe jo që kanë pas kapacitetet, do më thëmë, kemi dalë edhe prej luftës, ka qenë një kohë para luftës që gratë nuk kanë pas vend shumë në për të regu kapacitetet tyre, për të ndërtu kapacitetet, edhe në fillim ka qenë ma shumë ndërtimi kapaciteteve dhe që ato me umarë me biznis. Ma vonë, mas nej, mund të apërmeni është Womb Innovation, një prej projekteve, që është punu jo vetë në Mitrovicë, po është punu edhe në komunat të tjera, në më thonë partneritet edhe me komunat të tjera, edhe aty kemi identifiku bizneset, kemi identifiku gratë në biznes, edhe kemi punu me ato sidomos në fushën e rjetizimit, po një kostisht edhe marketingut. Ndërsa ma vonë kemi fillu, dhe të direkt edhe me grante, me trajnime shumë intenzive, vetëm në, dhe të zhvillim ekonomik, në zhvillimin e bizneseve të reja, po edhe atyre eksistuse,
Nërsa, do të ma vonë kemi dhënë edhe grante, edhe jemi në proces të më thënë dhënjes të granteve akoma, punojmë do të ka projekte që janë vetëm për Mitrovicën, jo këtë veri, ka vetëm për komunat sërbe në Mitrovicë e Veriut, mas nej, Zveçan, Zubin Patakile, Pasavec, ka do të edhe për zonat rurale, kështu që ka projekte... Po, do të bisedojmë edhe për projekte që jeni duke i realizuar aktualisht në këtë segment. Zoti Magjera, po vlerësimi juaj për zhvillimin aktual ekonomik të komunës e Mitrovicës, cilë është mendimi juaj për këtë? Flitet për një zhvillim ekonomik mirë fillt, i cili ka për bazë arsyeshmërin ekonomike, mandej profitin e nështruar ofertës dhe kërkesës, është një temë me cilën do në kohë ma tepër dhe shumë ma studiose. Në këtë rast, me pak fjallë duhet të ofrojmë shikusit se qka, ku është sot Mitrovica. Në rast se mirët nga aspekti kushtetutar, ligjor, edhe pse kena mjaft vretje në këto ligjet e cilat të regullojnë lëmin e ekonomis, asidomos në këtë drejtim fuqizimin e femrës dhe futja e femrës në ekonomi, neve këshum me gjetë elementet të mira, ligjore. Mirë po aftësit financiare, mandej klasa politike e Republikës Kosovës ka dhonë drejtime këtë tjera kajës e jo për shamull një zhvillimit ekonomik i cili është i mirë fillt. Une nuk isha gjetë diskriminim të kë femnat që mësë po diskriminohen nga aspekti ligjor, por diskriminimi është i tërsishëm ekonomik dhe financiar përshka këtë pamundësive për me pas një kaje të zhvillimit ekonomik. Në Mitrovicë, neve e zbatojmë ligjin bugjetor të cilin neve ndajmë për gjinit, për gjinin femnore bugjet posaqëm, mirë po nuk do të thëtë se aj bugjet i knash nevoja të cilat duhet me i përkra ekonominë. Ma shumë kështë mund të dim, sa është aktualisht bugjeti rrëtë kësaj që keni bërë bugjetimin gjinor në komunën e Mitrovicës për gjinim femënore në qepërmëndër? Për aktivitetet gjinore, them, janë dikun rrëtë 50.000 euro, mirë po është qashtja se ato nuk janë të dedikume vetëm për zhvillim ekonomik. Ndërsa programet, kërkesat e programeve të ndryshme, të cilat mu për vjenë mirë që jam mesin e këtyne zonjave, këto e dinë fërtë mirë se neve pak kemi oferta ose kërkesa apo programe të mirë filta të cilat këshin me e fuqizu ose me pas diska ma tepër. Nuk të përdu me thonë se këna nda diska të cilat mund të krenuhet dikush me ate. Por të përfoni pak e keni fjallin që nuk ka interesim nga ona gjinisë femërore? Po, une... Gjdoherë kërkoj ma tepër. Nuk është e mjaftush me ato që ka kemi dhe besoj që kemë këtu në mesin e këtyne edhe që kanë realizu diska, por kemi edhe aso që s'kanë realizu. Pse s'kanë realizu? Bëhet pytja. Është shumë e thjeshtë. Për arsy se bugjetin ndahet prej qendrës dhe neve mande jemi në pamundësi për me asi. Ka edhe pengesa ligjore, asidomos në qashtjet pronësër juridike, ku femna jonë nuk e ka pronën dhe mandej vjen diri të ato mësë marveshjet se si me mujtë neve me investu ose me përkra një biznis i cili është. Do të thëtë, e kemi një farë faj të përbashkët edhe në mungesën e projekteve, kërkesën e për to, edhe mandej kemi edhe mungesën e parasë i cilja është bazë për zhvillimin dhe për qëllën e këtyne. Kisha desht me e thonë, se edhe si BM-i,
Kryesisht shkojnë në ekonomitë familjare. Nuk është ekonomi e vogël ajo që ka neve synojmë me pas një prodhim i cili është konkurent në treg. Dhe këtu tash neve duhet me i definuar gjanët. Si BM-i dhe organizata tjera jo qeveritare, kryesisht merren me ekonomi familjare, të cilat sigurojnë një minimum të ekzistencës. Për ndryshe, unë jam aje cili kësha kërku që me pas një zhvillim ekonomik, hajde të theme të ekonomisë dvogël, e cila është konkurente në treg dhe mundet mande me prodhimet apo shërbimet e tyne me pas do një rezultat më të mirë. Po, mirë po dhe iniciativa e CBM-et është shumë interesante, sepse një nxitje e vogël në ekonominë familjare dhe një vetëdijsim më i madh i familjeve të tilla sigurisht bëjnë që të marrin një iniciativë për një zhvillim më të tutjeshëm. Zonja Valbona, ju jeni grua ndërmarrëse, keni biznesin e juaj, mund të di më konkretisht me çka merreni? Po, Bletaria Ansar ekziston që nga viti 2005, kryesisht kemi filluar me një bletishte po thuaj se hobi, po nga viti në vit kemi rrit numrin e bletaris dhe kemi arrit qëllimet tona, të cilat i kemi synuar. Ka qenë jo e lehtë si femër me depërtu edhe me ide që zotri Magjera më ka ndihmu për me qitë në letër edhe ato që ka gjatë gjithë kohës kom pashtu se ide, mirë por nuk kam pas ndoshta guxim për me të vazhdu ma tutje. Kom pas fatin me qenë në mesin e të me thonë zonjës Afrodita edhe të zonjës Valdete. Këto kanë qenë ndoshta ajo shtytja që vazhdimisht më kanë folë, më kanë ndihmu edhe në përpilimin e biznes planeve, pa qenë ende kë projekte. Kom apliku në disa ambasada, ku dhe jam përfitu se kom grit qendrën për grumbullimin e mjaltet, kom fillu me prodhimin e pogaqës, me prodhimin e fletës dyllit, pastaj fatbarsisht, si bjemi, duke menduar gjithmonë për zhvillimin e gruz në Mitrovic, përfitoj nga donatore dhe kemi qenë më shumë se 100 pjesëmarrëse. Ky projekt ka fillu po thuaj se që 20 muaj, kemi qenë pjesë e konferencave të ndryshme, kemi viju trajnime profitabile, kemi shkru projekt propozimet bashkë me trajner, kemi pas mentore, kemi pas vizita studimore si në Kosovë, si jashtë vendit, në Sërbi, në Macedonisë fundi, kemi pa bizneset grave si zhvillohen edhe gjatë këtëre ditve që kemi qenë jashtë vendit nga ka lini ide nga këj grupi grave që si bjemi nga ofroj këtë mundësi me uthu për me ngrit një kooperativë dhe një qender në qytetin e Mitrovicës edhe po mendoj që tash së fundi kemi me pas edhe një panajer të cilën si bjemi për nga ofron mundësi për me i promovu dhe me thonë gratë produktet e tëre të cilat i vinë nga viset rurale, nuk kanë treg edhe kome qenë një prej atyre që gratë kam i pas mundësi me prezentu produktet e tëre, po edhe këto tjera do me thonë që nuk kam pas biznes, kam ide, kam përfitu, kam fillu me një herë, do me thonë, e kanë zonë hapin e parë, edhe veç po pedin, do me thonë, qka po dojnë me bo matutje, mandej kemi me pas edhe një konferencë ku kemi me pas mundësi me kërku dhe me vazhdu. Unë e për marë shambull projektin të cilin e kam përfitu të ashtë fundin nga CBM-i, ma ka lëcu punën për 75%. Unë as vetë nuk kom qenë e vedishme sa fështirë e kom pasë me punu, mirë po kur kom fillu, do me thonë, me i zhvillu trajnimet, e kom pasë një ide këtë tjetër. Po, më ndenjë me ndihmën e trajnerve dhe të mentoreve që në kanë, dhe me thonë mentoru, e kom pas sa e rëndësishme është kjo linja për vjeljen e mjaltit, edhe kom pas fatin me përfitu, po kom pas fatin me përfitu pa isje në momentin e duhur, kur ka qenë koha për vjeljen e mjaltit, edhe dhe me thonë, unë e kom pas e sa shumë më ka ndihmu kjo grant. Të të falë ndihme se organizatave dhe donacioneve të ndryshme, ju keni arritur zhvilloni për gjithë këtë periudhë, të keni një zhvillim mund themi të mirë nga gjitha jo që na thatë ju. Po. Po, mund të dim aktualisht nëse
për ju ekziston edhe një përkrahje komunale, përveç këtyre organizatave dhe organizatave ndërkombëtare dhe vendore që ju kanë përkrahur gjatë kësaj periudhe. Sa I përket, të me thonë përkrahjes nga komuna e Mitrovicës mund kanë shumë. Zhvillimi ekonomik, sa I përket gruas, jo, nuk kemi përkrahje nga komuna. Fal organizatave, si Sibimi dhe donator të ambasada e Britanisë, ambasada e Norvegjisë, do me thonë nga komuna nuk kemi asni përkraje, edhe pse kemi projekte, unë personalisht do me thonë kom pas projekt ideor të cilën e kishim rri, do me thonë zhvillimin ekonomik gruas, ideja ka qenë me u hap një qendër për vëmbullimin e mjaltit edhe të dyllit edhe mu ponsu nënat vetushqyse ose nënat të veja, Deri në fond, do me thonë, procesit ka shku, po në fond fundit është neglizhu dhe, do me thonë, unë kom negative. Apo se ka marë fare, vetëm është neglizhu si përre? Jo, ka marë përgjigje mas nën mujve. Mas nën mujve, po. Që është një periud jeshtë zakonisht Unë po mendoj që në brenda 4-5 ditve, maksimalisht është dosh me pasat përgjigjën e ka marë mas nën mujve. Po, sigurisht do të bisedojmë edhe në vazhdim edhe me Zotin Magjera për atë përqindje e cila është dedikuar pikrisht për gjinim femrore dhe naturisht këtë që sa po e thatë ju që egzist, mungon një përkraje t'il nga ana komunes. Zonja Beshiri edhe ju dhe, keni fituar një grant këto ditë dhe sigurisht tashmë dëshironi të nisni hapat e parë të fillimit të punës suaj, të realizimit të idesë që e keni. Mund të dim konkretisht cila është ideja, qëfar do të punoni? Ideja ime ishte gjatë për pjesëmarjes në trajnime që mora pjesë në organizatën CBM, që im bajtën këtu trajnime për gratë filestare. Edhe mu me lindi ideja të fillon biznesin me bim mjekuse. Pse zgjodhët bimet mjekuse? Është një biznes shumë interesant. Bim mjekuse i zgjodha për shkak që ty pa që mungojnë sigurisht në vendit tonë edhe jonë të shëndechme për shëndetin e njeriut. Edhe base ishtë posedoj edhe një trull prej 2.000 metra 4 orë në emrin tim edhe vendosa me kultivu një bimë mjekuse. Tashma ju do të filloni kultivimin në stinën e pranverës, po në stinën e pranverës, po. Edhe sezona. Keni fillu të përgaditën i tash në këtë periudhë vjeshtore dhe dimbrore që në pranverë keni gatshme fillimin? Në pranverë të startoj me kultivimin e bimve, kështu që me kryrin e trajnimeve aty u certifikum, kështu që patëm përkrajën e CBM-it që të mërni edhe hapat e tilë për hapjën e biznesit. Hapat e parë të biznesit. Po. Zonja Valdete, ju, naturisht në këta aspekt, ju këmë thirë ma shumë si aktiviste e njohur dhe që jeni shambull edhe për gratë tjera, edhe për vajzat e reja me punën që keni bërë. Cile është vlerësimi juaj aktual për pozitën e grave në komunën e Mitrovicës? Komuna Mitrovicës dihet një prej komunave me numrin të papunësuarve, numrin më të lartë. Do të thonë është çfarë do lloj injeksioni apo ndihme që ka ardhur qoftë prej organizatave të shoqërisë civile, qoftë prej donatorëve të huaj, qoftë projektet komunale ka qenë jashtëzakonisht e mirëseardhur. Sidomos kur flasim për gratë, sepse jo nuk jam e kënaqur me pozitën e gruas në Mitrovicë, asesi. Dhe kur flasim për, e thate dhe ju, ose dikush ma herët, që nuk mund të flasim për fuqizim politik nëse nuk fuqizojmë ekonomikisht gratë, sepse janë gjithësësi ato, dhe më thonë, barierat. Duhet punoj me ende, ma tutje është, sidomos viteve të fundit, është pak me dukshme kjo, ose mund të them, nështë ta faza, ku tash drejt për drejt po ndihmohen, të më thënë, gratë, jo vetëm në qendër, në qytet, po edhe në zonat rurale, edhe gjithsesi kontributi organizatave shoqërisë civile në këtë rast ka qenë jashtëzakonshëm. Mund pa, jo vetëm CBM-in që kemi këtu sot, mirë po dhe organizatat të tjera, cilat
kanë arrit edhe të zonat rurale, dhe më thonë të fshatrat, edhe në veritë Kosovës, fshatrat shqiptare, të fshati Qabër, është organizata mundësia, janë organizata partnere dhe që bashkëpunojnë, dhe më thonë, edhe me zvete, është D&G Solution, gratë në biznes, kështu që është pëshihet që një farë koordinimi i mirë i punëve mes organizatave fillimisht, edhe adresimi i përbashkët i gjithë këtyre interesave, po sjellë edhe frutet, do më thonë, veç po i shohim, është knaci, definitivisht me i po, kësi këto zonja, për shemë që i kemi këtu, që në rastin e Valbonës me po zhvillimin e saj, dhe më thonë me po avancimin edhe zgjerimin e biznesit, duke shërby si modeli mirë për tjera, gjithë se si fuqizohen edhe gra tjera. Një fakt tjetër, që jashtë zakonisht të më gëzohen të imasë, është numri vajzave të reja cilat kam përfitu, sepse gjithë po thojmë ardhmëria, janë rinia janë ardhmëria, i kemi, do më thonë, sytë ka gjenerata të reja, e unë gjithëherë kam thonë ato e në tashmja, se du t'investu në to që me realizu potencialin e vetë, e kështu që i kam pa për i përfituseve edhe për i këtë në granteve që ka japë si bjemi, po edhe organizatat tjera që i ka njapë, është gjithë se si të gëzonë këj fakt. Ajo, rrëth asoj që tha Zoti Magjera, rrëth komunës, rreth interesit, të mënoj që jo interesim ka jashtë zakonisht madhë, se gratë të Mitrovicës buku shumë të zhurmshme, kushtimisht po theom, duke adresu kërkesat e veta, qoftë në komunë, qoftë donatorë të ndryshëm, tash ma veç janë gjithë edhe rrugët ku me adresu, dhe më thonë ato thjesht me realizu nevojat e veta. Kuptohet që në rastin e zonjës Beshiri kjo ka në amënd vetë një pronë, është një lehtësimi madhë, po fatkecisht kjo është pakic, do më thonë, sepse gjithë e dim një prej. Edhe në rastin e saj, në mëzis po presë, kur të fillon kjo t'i kultivoj këto bim, edhe t'i tregoj gjithë atë rukëtim, do më thonë, edhe dheri sa ka ardhë, do më thonë, në emnin e vetë, e ka dhe prone, mënyrë që me thjesht me nështë edhe i fuqizën edhe gra gjithë andej që të kërkojnë drejtën në tyre në prone. Dhe më thonë, e ju, e dim, shumë herë është folë edhe në emisionin e juj, dhe më thonë publik për numrin e vogël, ose përqindjen e vogël e grave që kanë, dhe më thonë, që gëzojnë drejten e pronë. E kështu që është, e është zakonisht e nevojshme, gjithësësi komuna i kemi pa që qoftë në mënyrë, dhe më thonë, simbolike ose në projekte të vogla, ajo shuma që a tha Zotë Magjera, gjithësësi shumë e vogël, nëse flasim për përkrahje të bizneseve të vogla, mirë po du të punohet ma shumë, në një të promovohen këto gra, promovohen edhe, dhe më thonë, e përmendë zonja Sadiku, rancia e rjetizimit, dhe më thonë, edhe vizitave, sepse stimulon, kur e sheh një grup prej pozitës zero ka orë dheri lartë, nuk ka qenë rrugë e letë, asëse edhe disëse ty të fuqizon si gra. E nëse si organizat, jo qeveritare, du të kuptojmë se shumë mirë e tha dhe ma mirë se onë, Zotë Magjera, se nga njerë, nuk është që na po e bojmë ose është për zhvillim ekonomik, sepse është shumë e gjanë, mirë po, është një kontribut, do më thonë, gjithësësi, qoftë me bizneset vogla, qoftë biznese familjare, qoftë, do më thonë, tjera, këto vishë që kontribuojnë zbutjen e papunësis, edhe në mirë qenjen e shoqnisë e tilë, sepse gjithë kanë thonë, kontribuojnë në grunë, kontribuojnë edhe në krejtë shoqrinë, edhe në krejtë familjen. Që mendoj që duhet përrote dhe ma tepër. Zoti Magjera, cili është komenti ju e rrët kësaj? Sigurisht që edhe Valbona edhe mendimin e vetë si drejtuese e një biznesi, në të regojë naturisht të zhvillimin e biznesit, por kështë një mendim rrët pasaj që nuk i egziston një përkraje komunale në biznesin e saj. Gjithë respektin të cilën egzojnë të gjitha zonjët të cilat janë këtu. Osa që se nga njerë sigurisht që i harrojmë disa gjona ose qashtja e interesit dhe realizimit të projekteve të cilat janë mbi zëtënojnë, mbi një farë arsyshmërije të them, kushtimisht për e them atër. Janë disa pengesa ligjore të cilat pamundsojnë komunën që mandejt i realizon disa kërkesa të kësaj natyre për cilën sot flitet. Janë qashtje se bugjetit dhe dëgjimet të bugjetore bëhen në qershor korrik,
aprovohet në shtator, ndërsa ne muj me marrë një kërkes të këti lojë, dikun rrëth shtatorit të torit. Dhe nuk ka hapsir bugjetore, për arsysë se nuk është planifikue një gjohë e tilë. Unë për edhe Valbonën, për edhe zonjen, i kumë thirë, thjeshtë publikisht i kumë thirë që me ardhë. Me rastë në dëgjimeve publike, bugjetore, ku neve kemi organizua bukur mirë ashtu, këna pas dëgjime publike të ndara për gratë, gjithësisht thamnën, e cila mandej kena parapon që zbashku të i bojmë programet dhe të bojmë një farë organizimi të investimeve kapitale në familje të cilat neve në asinë. Une për fatë të keshë themë ashtu, ose e kanë qenë femnat të pa informume, ose neve s'kema punu dhe është asë i komunë, në atë nivelin e duhur të informimit, me gjithë që i kemë të gjithë atë organizume dhe kanë qenë të publikume, mirë po programe të shkrura me kërkesa, une përveç të Valbonja të cilin këna pas një dështim edhe thuja aty mujë me fajsu një një tjetërin, apo une kisha me lonë faj vetë realizimin ligjor, mundësin e realizimit ligjor të bashkë financimit në investime kapitalet të tila dhe neve në kanë në asi. Nuk po du me arsyetu e mungesën e informimit, mirë po edhe Valbonja duhet të tjetë nivelin e informimit sakt edhe të opinionit, se gjdoherë ka qenë, spaku prej meje ka qenë gjdoherë e informume se deri ku dhe ku janë pengesat, e tash sigurisht që ka aty momente edhe subjektive të cilat njerëzit... Ne e marëm si shambull Valbonin me që është në studio, por sigurisht ka dhe gratë të tjera... Edhe Valbonja, edhe CBM, por edhe e din që qëfar kërkesash dhe amunën me dokumentu që komuna ka pranu një dokument, një kërkes për një zhvillim të një ekonomie familjare dhe nuk është trajtu dhe nuk është shqyrtue. Sidomos, jam ka flasë për këtë mandat të qeverisjes, nuk kam të drejt me folë për mandatet tjera, mirë po, unë e besoj, në punën e tyne, neve përshamu me si bijemi, ne kena një marveshje, a jem në vones të pagesave, unë nuk po flasë për atë, për arsy se kena fillu punën pas aprovimit të bugjetit, dhe problemet të cilat i kemë për sigurimin e mjetëve janë prezente, mirë po nuk e na jekë dorë për realizimin aty në projekteve. Dhe asë që do t'jekim, për arsyse neve edhim rolin dhe rëndësinë e këty në projekteve, edhe kemi për qëllim, si qeveri, si lokale, që ta ndihmojmë çdo aktivitet të famnës e cila është e interesume për me pas një zhvillim ekonomik familjar, e ndalë nga dalë dhe të rritët. Po, kur flasim të kjo përqindja e bugjetimit gjinore 50.000 euro që thatë janë të ndara për aktivitetet e gjinisë femrore, mund të dim konkretisht cilat janë kritere që duhet plotësuar një grua në kuadrë të realizimit projektit të saj për të qenë përfituse e përkrahjes komunale apo një grantit e tjilë? Po, kjo nuk do në diqka ndonë një filozofi, diqka matë madhe. Duhet të plotësuar kushtet elementare të pronës, duhet të këtë një iniciativë, një program i cili është i arsyshëm. Atër kërkesa e parë, po e vështërsoj ka edhe marrjen e një grantit e tilë. Po, unë e pedi ku po dëni medal, mirë po në rrasi... A mund tjetë e fundit ajo? Jo, jo, është ashtje se ato që ka është tradicionale dhe që ka është e trashëguar, që ashtja e regjistrimit të prënsis në amën të famnës apo të trashëgimis është qashtje tjetër dhe cila neve si shëshni duhet të luftojmë. Jo tash në në komunë atë, me gjithë që edhe na jemë pjesë e kësaj shëshnije. Mirë po është qashtja se ajo është problem i gjendjes të cilë ne gjindemi edhe nuk jemë dvetmit. Mirë po të na është ma e theksumja që trashëgimia nuk është realizua ashtu qyshe e përcaktojnë ligjet.
nga aspekti kushtetutar dhe ligjor, na jemi barabart, nuk ka diçka aty e cila nuk është rregulluar. Mirë po në zbatimin e tyne, në realizimin e tyne, ka ngeqe dhe janë të gjitha ato. Programet të cilat kanë një arsyeshmëri ekonomike dhe nuk ka pengesa ligjore, unë besoj të cilat vinë me kohë që të buxhetohen, nuk kena me i neglizhua ose me i refuzuesit të tilla. Ne kena bon ndoshta edhe më tepër se sa që kena pas mundësi për dhe kena diçka kena lënë keq. Dhe të them kështu kushtimisht. Çka konkretisht mund të na në program, në program të ndonjë rrugë kena sakrifikuar për çështjet e zhvillimit ekonomik apo i kena programe tjera të cilat. Është për çudi që njerëzit më shumë kanë prirje me folë, se sa me shkruë. A neve na vynë shkrimi, neve na vynë programet, me cilat mandej na i hapë rrugë edhe atje ka tani burimet të ndryshme të mjetëve. Nuk do të thëtë vetën qashtja e bugjetit, që lënë këna doa për gjinin femnore, për aktivitetet të ndryshme, por kemi edhe mjetët tjera të cilat janë të dedikume për bashkëfinansim të projekteve të caktume ekonomike. Po, Zonja Valdete, patet shtoni në diqka. Po, desha veç them rreth mungesës të informimit, apo, unë mendoj që një dialog i shënosh në mes komunës, në këtë rast edhe grave ose publikun përgjithsin, në këtë rast me veçantit e grot, mungon. E thatë të dhjot ndoshta për këte, se kjo është një varë, them nështë ta një hudhja topit gjithherë me sektore shëqërikë civile, përgjithsisht edhe institucioneve, mirë për në tjetërën anë, sidomos, kërë e tha ma herët, në politika lehtësuse, një prej nishit, kriterit ma tashpër, të dit tjeti pari i përjashton, ose i favorizon është ta një grupë shumë të vogën tjetër. Mirë po, në këtë rast, na jemi komuna, zdia jemi në dërt vetme që pe krejt drejtorive asë një gru drejtore se kemi. Fillimisht, normali kemi mirë priti, kemi pas dy gra, edhe ma vonjën zavendësu me burra, për një mas një kohë ma të shkurt. Edhe ne e kemi ngrit zonin, kemi thonë që s'po du me minimizu punën në zotin Mazjera në asë një moment, sepse u tha që do me thonë bashkëpunohet, së është që tash na apodoj është një vija aty, është këput në bashkëpunimit, mirë po bashkëpunim është edhe kur të kritikon, edhe kur vjen me ofert, edhe kur të vjen, do me thonë, kur avokon me një plan që ti bëj komunat do lehtësira, do me thonë mënyrë që ato pengesa ligjore që thotë mundet komuna me i bo, mënyrë që me përfitu ato gratë. Kër i kemi po, thash ma erit prej fshatrave gratë që kanë rritë me dëpërtu, komuna ishtë dashtë në ti promovojnë, edhe do me thonë edhe ma te për mënyrë që me shërby si shabur mirë, se le më ti sa do pak, të më thonë, të stimuloj me ndër një projekt financiar. Edhe prej anës tjetër, gjithsesi, në këtë rast, dhe rridi këmë pajtojmë, po, e tha ma herët, e tha dhe zonja, na imi mësu në ngritje dhe kapacitetëve, endë janë të ndodhë në vendet ndryshme, duhet punot në adrejtim, njërë që me dit me adresu edhe projekti. Po, qaj o bashkëpunimin, qaj vullnet i mirës dhe mos prej komunës, edhe ashtu me bëgjet limitum, s'paku ato bilisht dasht me qenë super ose fleksibil ose kreativ mënyrë që thjesht me investu ato mjetet cilat janë të pak ta në vendin sa matë mirë duhur. Po, Valbona? Kësha desht me shtu kë projekti i fundit, në me thonë, përveç se që ka rritë zhvillimin ekonomik në Mitrovicë, këto kanë ardhë gra nga fshatra, në me thonë nga shala e Bajgurës, kanë qenë pjesëmarse, që ka qenë për tonë, dhe me thonë, pjesmarja e parë që kam pasë mundësi me qenë, ato janë vajza dhe asë njëherë, dhe me thonë, nuk kam pasë biznes. Të pak tënë, prej vajzërisë, dhe me thonë, ato e kanë tash një biznes të regjistruar, sepse dhe vetë, dhe me thonë, prej grondit, ka qenë kriterë për me u bo regjistrimi i biznesit. Si që tha dhe zotri Magjera, të pak tënë me pasë, dhe me thonë, trashëgume. Unë përveç se jam gru, dhe me thonë, që udheqi vetë biznesin, kom të rashëgu edhe pronën, dhe me thonë, që e kemi të përbashkët të regjistruar me bashkëshortin, po kjo që kanë bënd gjithë dit me undi krenar, ka qenë këj projekti fundit, kur pishohen vajzat, që po kanë mundësimi regjistruve, dhe me thonë, i farforme dhe print nga këj projekti, jam vetë disu që
me përkra, do me thonë, gjinin femrore, vetë vajzën në shtëpi edhe, do me thonë, ato veç peshohin vetën që janë matë fuqishme se e ka një biznes, edhe tardhëmën ato me ndoj me punu, edhe në radhë të parë ndihmoj vetën, familjen edhe më ndesh përsoj që edhe bashkëshorti kam i përkra, gjithsesi se në momentin kur prind përkra dhe bashkëshorti kam i qenë ai që do ta përkra. Sigurisht, kur që thonë ne, natyrisht, një prone për bashkët të ndihmon të dy gjinit, të dy bashkëshortë dhe një zhvillim më të mirë familjar dhe për të ardhmen e fëmijëve, duke që për realizohet sukses shumë gjithë projekte që e përmendet ju, po. Zonja Valbona, deri tani. Zonja Syla, kur flasim për projekte që po realizon aktualisht si bihemi, cilat janë ato në këtë periudh? Tani në këtë periudh jemi duke e zhvillu dy projekte që janë dy projekte të mëdha me për zhvillim ekonomik, një të grave, në vërtet njëri i përfshin edhe gratë, po edhe të rinjtë, të thotë djemë të rinjtë mund të aplikojnë. Po për projektin që foli, veç foli Valbonia, është që jemi tuk e realizu tash, vetëm 20 muaj, është projekti ambient bështetës për biznes të reja të grave në veri edhe një këtë Mitrovicës. Këtu e tha edhe Valbonia, do të ti tha në përgjithësi disa prej aktiviteteve, po do i përmend unë edhe pak janë trajnu dikun rrëth mbi 100 gra, që janë trajnu do të të në ngritjen e fondeve, janë trajnu në marketing, janë menajimin e biznesit edhe shkrim të biznes planit, po. Edhe aty pastaj kanë pas mundësin që direkt me trajnerat të diskutojnë edhe idet e tyre, po edhe ato që s'kanë pas ide, kanë ardhë deri të një ide. Të dhe gjatë fine trajnimeve, duke bisedu, duke u rjetizu me gratë e tjera, duke i pa dhe bizneset e tjera, dhe të kanë ndihmu njëra tjetërën. Po, në një kosisht kanë ardhë dhe deri të ide. Shembol, unë e di që dhe Valbonia, po dhe të tjera, shem, kjo e ka biznes në bletve, po ka dhe ide tjetër, do thot e ka shty ide në tjetër të një gru tjetër që hajo me hecë tutje. Kështu që ka qenë një e mirë që këto, do thot, jo vetëm që kanë përfitu prej me u trajnu, po një kosisht edhe ka qenë kjo rjetizimi grave, që ka pas gra thonë që neve përna vjen mirë që të pakten po kemi mundësi me dalë, me ardhë dhe me mësu diçka të ri, komplet të ri për neve. Po, kur flasim përveç aftësimit apo vetëdijsimit të gjithë grave në këtë fushë, mund të dim nëse drejt për drejt keni ndarë mjete për gratë për të themeluar biznesin e tyre? Dhe në këtë, brenda këti projekti janë 33 grante që janë dhanë, do më thonë prej 2500 eurove, dhe në 7500. Varsisht prej idejës, prej projektit. Njësur hapat e partë të melimit të një startup biznesi. Po, 70% të bizneseve janë të reja. Do të që janë fillu, bizneset reja. Një për i tyre është dhe zonjës Mëshiri. Ndërsa 30%, rreth 30% e këtyre bizneseve janë biznese egzistuse, që kanë qenë egzistuse, do të 2 vjetë e ma poshtë. Edhe ato, do të vetëm janë forcu, ose e kanë zgjeru biznesin e vetë, ndërsa këto të tjera kanë fillu biznes. Po, cila është natyra e biznesit për të cilin gratë kanë shprej interesim më shumë për të hapur? Natyra e bizniseve cilat kanë qenë më të interesume, gratë, është shërbimi, hotelieria, normal, është edhe agrikultur, ka, tjetër nga këto, ma shumë, po edhe roba qepsi, parukeri, këto janë në përgjithësi. Themi ndështë profile më të përshtachme për natyren e grave edhe për kualifikimin e tyre shkollor. Po, edhe për kualifikimin, edhe trajnime që i kanë ndjek, edhe se unë e thash, në që nga fillimin e kemi punu me gratë dhe në fillim gratë kanë qenë, si të ashti kërkesat e grave janë matë mdhaja normal, në këtë fazë. Ndërsa në me njëherë pas luftës, kër ne kemi hap qendrën e grave, aty kër i kemi ftu gratë, qka pëtoni, pëtojna me maru diçka me krapsa, pëtojna me bo diçka kështu pundore. Dhe më thonë, kjo ka qenë ideja fillestare e grave, edhe ne ju kemi dhonë atë mundësi, po një kosisht duke ingrit kapacitetet tyne, duke bon punëtorit të ndryshme, duke s'jel gratë fuqishme, gratë biznesit, duke bisedu me gratë, duke i nda mendimet, idet, edhe ato pastaj janë zhvillu, qendra ka egzistu deri në 2011, dhe ta qendra e grusë që aty janë trajnu, janë zhvillu, po tani masanej
jemi fokusu ma shumë projekte ma të mdha, trajnime ma intenzive dhe direkte në fush të zhvillimit ekonomik dhe të fuqizimit ekonomik. Me që projekti po realizohet në veri dhe në jug, jam kureshtarit e di që nga pjesa veriore, sa ka gratë e cilat kanë përfituar nga këto 33 që janë tërësisht? Nga 33, dikun janë rreth 10 gra që kanë përfituar. Janë të komuniteteve të ndryshme? Janë të komuniteteve të ndryshme, ka serbe nga Veriu, ka bosnjake, ka dhe shqiptare nga Veriu që kanë marrë prej këti projekti grante, ndërsa ka dhe prej, normal, prej jugut janë të tjerat. Prej jugut Mitrovicës edhe fshatrave të tjera. Ekziston një bashkëpunimi mirë i grave? Ekziston një bashkëpunimi mirë, e kemi themelu edhe rjetin e grave në biznes në Mitrovicë, që për momentin do thot jemi nuk është se funksionan ku i dion sa shumë, po është rjet të cilin funksionan, po jo në kuptimin që është i regjistrum, ose po jemi shumë të interesum për me vazhdu edhe masi që të mbaron projekti, për me vazhdu punën me rjetin, me fuqizu rjetin edhe me zgjeru rjetin edhe me sjella akoma ma shumë gra. Unë mendoj që se u falë ma herë dhe më thonë, këto janë biznese të vogla, ndoshta, thëmdoj, po, unë e mendoj që është një motivim i këtyne grave për me hecë tutje. Është edhe, do thëtë, vetëm regjistrimi i biznesit, edhe kjo mundësia e grave për me marrë fonde edhe për me u zhvillu, për me ngrit kapacitetet. Unë mendoj që kjo i jep mas nej grus një arsye ma shumë, nështë edhe për me kërku drejten edhe në pronë. Na nuk kemi shku që gjithësësi duhet që të ketë gruja pronë. Gruja ta ketë biznesin edhe të tjetë e interesume edhe ta të hecë idejnë e saj. Pastaj, kjo e zhvillon në grunë edhe në ato, po mendoj, sferat të tjera. Unë mendoj të pak të nështu, edhe unë po besoj që edhe një kosisht kisha kërku nështa edhe prej institucioneve që paka shumë të mos të marin kësi kriter, sido mos kriterin e kësajnë e pronës, se prona në edhimi që sido mos tani është shumë problematike të gratë. Për momentin, nuk është se gjitha e kanë gjendin e mirë kërë vjen punët e prona. Të punojnë bashkarisht për vendisimin e gjithë grave në këtë aspekt, për mos të avem si kriter në realizimin e projekteve. Jo, sidomos në projekteve të vogla, po flasë. Po mëndoj të voglave që gratë i simulojnë të meren me biznes. Se në momentin që ti ja përmenë pronën atër edhe, e thot është projekti vogla atër, po e luo krejtë se s'kam për shansë. Kështu që në një farë forme e stimulan që me ardhe edhe diri të kjo tjetra, dhe më thonë që me kërku edhe pronën edhe me pasë. Po, zotin Agjera? Me ta komentuem këtë gjendje, del njëre që jo mirë, për arsysë se kriteret ligjore duhet të respektua, dhe neve nuk jemë thirun tash me bolshime ligjore, ose shkelje ligjore. Dhe për atë nuk mujmë me konë me gjithë një kompromis një mesatare se nuk duhet me lypë këtë kriter. Kriteret janë përcaktume me ligjë, janë me norma ligjore, me akte normative me cilat njëve nuk gëzojmë me i shkelja të. Për arsye se mandej thiremi në atë se kena bo shkelje. Mirë po, kur është ndarë kjo pjesë e bugjetit për gjinim femrore, e keni mënduar këtë aspekt dhe një kriterë pak sama? Për aktivitetet të ndryshme të famnës, qëfar do programit të cilin kanë ofrua e kanë realizua. Edhe besën, jo e dini që nuk ka program të cilin e kanë ofrua gjinia femnore të cilin nuk e kanë realizua, sidomos në këtë qeverisje. Po, është qashtja, këtu po bëhet fjalë për zhvillimin ekonomik dhe investimet në ekonomin për ngritjen e ekonomive familjarë dhe ekonomive të vogla. Aty neve tash duhet me gjithë ato. Jo që apo realizohen dhe apo zbatohen normat ligjore në barazin gjenore të gjitha këto. Jo, nuk është temë, por neve kemi sot zhvillimin, ndërsa, une jam edhe din bashkë biseduset, se une nuk jam shumë adhurus e aty në projekteve të cilat kanë
me spjegu ose me majt dikush mësim ose ligjerat, une jam më shumë adhurusi asaj të prodhohet. Mirë po, në këtë prodhim, shteti, shoqëria e gjërë, jo vetëm komuna, atëre duhet me i sigurue tregun. Dhe këtu është problemi pse ngec zhvillimi ekonomik familjar dhe i ekonomisë së vogël të udhëhequra nga famna shqiptara apo famna kosovare pa dallim se cilët nacionaliteti takon. Po, Valdete? Zotë Magjera, po du me e thonë edhe njerë, ju nuk besoj që askush këtë studio është kundër, dhe më thonë, ligjit ose respektimit ligjit. Gjithë jemi për ta respektu ligjin. Mirë po nuk po kërkon kërkush, dhe më thonë, me uzbulu ujë ngrotë. Kena shembuj shumë të mirë që është, dhe më thonë, është kombinim. Sidomos ju, si komune, Mitrovica, si institucion, kër jeni në disavantaj, kër flasim për përfaqësim gjinor në institucione, ju do të me punu dëfish ma shumë. Për me stimulu dhe me fituat besimin për gratë. Se i përmenda ma herët, në ekzekutiv, dhe më thonë që është numri, s'ka gra, edhe gjithë dim që ka gra të zonjat, në gjithat partit politike që kishin mujtë me qenë dhe me ju theqë ato drejturi, e kër ju jeni në këtë pozitë pa favorshme, do dy fish ma tepër, një kombinim. Mirë, në regull, i përdojmë me respektu ligjen, këtë mënyrë e kuptoj argumentin kur thonë që i stimulojmë nështë edhe burrat ose babalartë me ja japë pronën e më ndëvajzës apo të grusë. Në regull, mirë po bëne një kombinim, zëtëri. Mund është me i thonë, i favorizojmë këto, mirë po ose në partneritet. Hajtë një gru, zonja e ka trullin, po pëse mësë mi ofru një mundësi një biznesi tjetër që s'ka pronë, bashkarisht me realizu. E jo ato kriteri, që është ta shpra dhe që është ngurta që pju vështirësojnë tani edhe grave, dhe më thonë me ardhe dhe me përfitu. Kështu që ka hapsir, dhe isha veç të thamë, ka hapsir dhe ga dishmëri për i grave. Po, veç të amarim edhe mendimin e zonë një syla, pas ka ju... Jo, unë, me të vërtit, dha edhe Valja, po unë nuk kërkoj që të shkelet ligje, sigurisht, edhe unë thash po kërkoj për institucioneve që kriteret t'i bajnë pak ma tullta, mos shkoj me shumë kriteret larta, për me i simulu gratë me hecën në këtë drejtim, edhe dhe ishta ta përmend një shokë jemi thot edhe ligjet, kuran sështë për mësë me o ndryshue. Po, patet diçka zonja Beshiri që të një dhe ju? Që mundet me o ndryshume. Po, patet që të një diçka, rrët për krajës që keni nevoj? Edhe në një kërkesë kom bo kuvendin komunal në drejtorin e bujqësis, për shkak të thorsës, basë isha përfituse, edhe për një objekt, për ndërtimin një objektit, për me vendosë thorsën. Aty ku aty duhet të bëhet edhe grumbullimi i bimve mjekuse, të qita gratë e rejthit të Mitrovicës vinë aty edhe... Po, edhe për ju, edhe ju e jeni përfitu se grandit e cilin përmeni zonja Syla Maheret, sigurisht që kjo ka qenë një përkrahje madhe për ju. Keni pas pronën dhe tash do të keni më letë themelimin dhe zhvillimin e biznesit edhe me këtë grandit. Po, përfitimin e maqinës tharse. Aty shumë ma letë, dhe me thonë do t'i ndimoj të gjitha grave të rejtit Mitrovicës, që ato e kanë ku të vinë, ku të binë bimët. Aty sigurisht me i përpunu të tje për procedurat. Mi përpunu, me vëtharjen e bimëve aty, si bimë grumbullu se të duhet. Ju do t'filoni vetë me familjen të punoni, apo keni mendu që të qysh në tëllim keni nevoje dhe për punëtor të tjerë? Dhe pësaj sigurisht ato gra krye familjare që jonë, do t'i ndimojnë. Me agroproduktin e istogut, kemi një marveshje që këto bimë thata, ka për tregë. Dhe mund të bashkëpunoni si bashkë këtë aspekt. Po, Zoti Magjera? Për çështja se mu po mjen shumë keq, për punësimi i femnës në organet komunale, është më i madhë se sa i mashkuj. Dhe në kosti që mendohet në drejtora të drejtorive të cilat u dheqin, atëherë unë e mujmë pajtona pjesërisht për atë. Mirë po kur... Për barazi gjinore, ju folet për respektim të ligjit, apo? Jo, nuk ka të bëja jo, ato janë poste politike, me të cilat duhet me pas një, them, një të kalume. Po, në ato poste politike mund bëhet një barazim i partive që të... Po, është aqja e aktiviteteve politike. Cilat janë pozitat e grave në kuadrë të komunës aktualisht? Po, unë nuk po di... Administrat, po? Në administrat më shumë? Në administrat të kemi të gjitha... Në gjdo drejtori ka ma shumë femna të punësuarës se sa mashkoj. Dhe unë s'po di atë që është mundet me ardhë dherit të një përfundim se është e diskriminume për shaman gjenja të njore. Po në këtë rast, nuk do të plasim për baza gjenore. Për në qashtje të udhëheqjes,
në drejtëri, neve kena pas, mirë po për shkaqe të ndryshme, nuk po du me thonë ashëndetësora, po të paaftësive, apo të mos realizimit të programeve të cilat... Po, po që ishtë dashme i qitë krejtë. Jo, po është qashtje se... është qashtje tjetër dhe janë poste politike me cilat aktivistët në organizatat të ndryshme politike a kanë dhonë vetën apo s'kanë dhonë, neve tash të gjitha ato nuk mund të regulojnë. Por ajo qashtje i takon një debati tjetër, neve ma shumë duhet me u përqendru në këte se si me bashkëpunu në mes të organizatave jo qeveritare, për shamull tash të afërdita kemi program, kemi kërkesat të ndryshme programore, mirë po neve nuk e kemi atë knasi që ato programe, në rrasë nuk mund të realizohen në organizatën e CBM-it, pse mës me ardhë mandej në bashkëpunim me i realizu se bashku. Unë ma shumë kisha aludu në atë. Keni diskutuar në këta aspekt? Po, me ju thonë vërtetën, kena bisedu për jo në atë nivelin në, i cili kështë me i knaqë ato kërkesa, jem në mundime si për që të harmonizojmë ato. Nëse një program nuk realizohet në një organizat jo qeveritare, atëherë organizatat nuk ja u kena mbyllë derën që me ardhë dhe me i shqyrtue dhe me i dhonë kërkesat në organet komunale dhe me ndezë bashku me bo një bashkëfinancim, bashkëpërkrahje dhe të gjitha ato të cilat ka asidomës në këto raste. Mirë po, në mungojnë ato projekte, në mungojnë edhe ai bashkëpunim i cili duhet me qenë pak ma kongulse. Thamna duhet me qenë pak ma trime, pak ma kongulse edhe pak ma shumë e shkruar. Po, pa tjetër. Po mbjen keq që po mendoj që është me vërtet është po vjen mirë që je këtu se është person me cilin ne me të vërtetë edhe bashkëpunojmë dhe kemi bashkëpunuar edhe përpara kur ka qenë edhe në opozitë edhe tash në pozitë, po mendoj është një person i cili është shumë lehtë, po mendoj mundemi me bashkëpunu, po që jo gjithmonë e ka po mendoj atë pozitë ku mundet me vendos vetë, është normal që është edhe dikush tjetër aty që puna është që jo letë është punash me institucionet, thëmë drejten, jo letë është punash. Dera është ka qenë gjithmonë hapën, normal, pëmdej, së në mas kovët fundit për ne, gjithmonë është dikush aty që në ndëgjanë dhe që ne mundemi me i diskutu i detën gjitha. Po është nga institucionet, ndështë është një pritje që thëmonë që të vi nga ana jonë, po jo dhe nga ana e tyne. Pëmdoj, na kemi bashkëpunim, no, do të thëtë prej fillimit. Gjede dhe vindi. Po, është bashkëpunim e maj madhë. Pëmdoj, na kemi pas bashkëpunim, kemi pas bashkëpunim në fusha ndryshme, nuk po flasë vetëm për këtë projekt, po dhe për projekte tjera, do të thëtë ku i kemi pas, gjithmonë jemi mundu që ta, edhe institucionet ti përfshim në projekte edhe në këto. Kemi dhonë rekomandime se si mundet performanca e ty në me qenë me e mirë. E gjithmonë pëmdoj, disa janë marë, disa si janë marë, prej rekomandimeve, për në i kështu, po së fundmi, dhe më thonë që puna e kësaj, ne që 20 muaj, dhe thot e kemi projektin që edhe komuna, dhe thot e ka nënshujt një marveshje, si që tha dhe zotrinë Magjera, një marveshje bashkëpunimi që këta do t'jenë ko financus. Po që na që 20 muaj, dhe thot presim për atë ko financim, edhe akoma se kemi marë, dhe po normal që ne po presim, edhe hala ajo, dhe më thonë, komuna nuk ka thonë që nuk do t'i japë, normal që këta janë zotu, thonë që janë zotu mjetët. Një po zvaritet një farë mjërë kemë. Po nuk është hera e parë, do të thotër zvarit për para qeverisja e kalume, do të thotë gjithmon e kemi edhe këtë problem, do të thotë, nasi joje që nuk kemi mjetët tonat, nuk kemi mjetët cilat na mundemi, shembul të ashti, onë, sot, duhet me i gjithë, pej projekteve tjera mi u dhonë grave, që mësë me i lonë këto keqë, mi avdhonatë qështë kemi marveshën nga me këto, po në tjetër në anë kënej për hje keqë për veti se nuk e di ku do i marë, që do baj. Edhe kjo është një problem, dhe më thonë, me procedura që i ka komuna, jo zotimi i mjetëve, na e kemi nënshrujt, dokumentin e kemi nënshrujt me njëherë në fillim të projektit. Edhe na, dhe më thonë, si organizat, për pikshmërisht, kemi shku gjdo gja, që ka është kërku si pas marveshjes.
Ne akoma po presim. Do të thotë që kjo zvarritje atëherë bën edhe që të mos jetë edhe një bashkëpunim i mirë mes komunës dhe natyrisht institucioneve të tjera të cilat punojnë bashkarisht në zhvillimin ekonomik dhe në veçantë me tekst të veçantë themi në zhvillimin apo fuqizimin ekonomik të gruas. Është gjithmonë mirë me pas mbështetjen e institucionit, sigurisht, po ne kur e ke mbështetjen e institucionit edhe donatorët edhe të gjithë, po mendoj është më e lehtë, po mendoj se normal që po bashkëpunojmë edhe është një interes i përbashkët. Po, zvarritja normal që po e pengon në punë. Zonja Valbona, kur flasim për produktin të cilin prodhohet në biznesin tuaj ajo kurreshtare të dije, keni tregun e siguruar për këtë produkt? Kemi kërkesa më shumë se që kemi, do me thonë, mundësi për me ofru. Mirë po, si gjithëherë, jo vetëm qeverisja lokale, po edhe qeverisja, do me thonë, që është qëndrore, kemi mungesë, dhe me thonë, për mëna për kra në format të ndryshme, jo vetëm në fonde monetare, po janë certifikimet, janë licencat, dhe me thonë, mungan ajo pjesë në momentin që i e femë shumë herë të qasën edhe thonë, ju e keni ma letë, mirë po, na pe kemi shumë problem, dhe me thonë, qasën edhe mundësin për me ardhirit e ato mundësi cilat këshin me na i letësu, dhe me thonë, kriteret. Për marë shembol prodhimin e fletëve të dyllet, jemi ndër prodhust e parë në Kosovë që për bojmë grumbullimin e dyllet, prodhimin, dhe me thonë, ja, o kemi letësu bletarve, mirë po për me shqit jashtë vendit, kemi kapacitet me prodhu, po janë disa kriteret e cilat unë si femër ende nuk po ka mundësi, dhe me thonë, me i realizu. Duke falenderu, dhe me thonë, drejtorin për bugjetet dhe financa, nuk na ka mungu asë një herë, dhe me thonë, ajo përkrahja, dhe me thonë, morale, sa herë që kemi trokit, ne e ka hapderën, po e në disa pamundësi dhe disa njerë që nuk e kuptojnë që nëse e favorizonë, nëse e përkrahja një biznes, një femre të e ke përkrahja, dhe me thonë, një shoshrit e tërë. Po, dhe për ta përmbyllur gjithë këtë bisedë, zonja Valdeti, edhe një mendim nga ju. A do të thotë kjo që kjo iniciative organizatave jo qeveritare, pikrish projekte që për realizohet tashmë nga Sibiemi, a do të ndikoj në tejkalimin e ndarjeve theme veri jug të cilat kanë egzistuar dheri tash? Gjithsesi, të më thonë gratë kanë qenë parat, e thashtë ju në fillim të misionit, atë që politika s'ka mund të arritë, kanë arritë gratë, e sidomos tash, të më thonë, me projekte shumë konkrete definitivisht që kanë me thjesht me avancu edhe me përmirësu këtë bashkëpunim mes etnive, edhe besoj me dëvërtet që edhe institucionet kanë që amësojnë bukur shumë. Nëse më lehot një komend në fund, erdhë mirë kur dhe tha zotri Magjera, të shojmë bashkarisht ato projekte që organizatas mundet me realizu, dhe më thonë bashkarisht me komunën. Një ide shumë e mirë doli tash kur tha zonja Valbon themelimin një korporate që ka ardhik gjitha grave. Që zotni, ku është projekti ta financoni, pse ju? Urdhroni, ndihmoni gratë dhe ta zhvillojnë edhe tutje këtë projekt që të sa fokusin. Kësaj kej ka qenë se kemi qenë mbi 100 gratë, cilat kemi qenë, do me thonë, të komuniteteve të ndryshme. Në asë një moment nuk e kemi pa atë pengecën pse është shqiptare, bosnjake, sërbe, rome, apo ashkali. Gjitha kemi qenë pjesë e trajnimi, gjitha kemi qenë tryez, kemi diskutuj, kemi ndihmu njëna tjetërës, do me thonë. Edhe e kemi pa që kemi mundësi, do me thonë, për me hecë për para, po për me bo një kooperativ tilë në nevojitet, do me thonë një shumë, po prej asoj kooperative, do me thonë, ku kishin me pas mundësi gratë me i sjellë, do me thonë, produktet e të ne, ato produkte mande kishin pas mundësi, do me thonë, në bashkëpunim me donator, me përkrajt institucioneve, do me thonë, mi promovu dhe jashtë vendit, dhe pse mos tjetë Mitrovica shambull, si që ka qenë, do me thonë, para 20 viteve, apo 25 viteve, që shambull, kur ka qenë, do me thonë, Trepqa, është punu, është ndërtu, ma dhe kemi mbe qyteti maj pa zhvillun, po shpresoj shumë që... Zotë Magjera, do të shikoni mundësine për krajes e themelimit kësaj kooperative? Unë kësha me dhonë i porosi që nga fjalet të kalujem në vepra, dhe ato e ditë të cilat janë të deklaru me goja rështë, të qitën në letër, të plëcuën kriteret tekniko-teknologjike dhe ligjore dhe sigurisht që kanë me pas për krajën të orë.
E që gratë marrin iniciativat e tila të vogla duke filluar nga familjet e tyre dhe duke vazhduar tutje me themelimin e një biznesit e vogla apo starta biznesin, një shambull të tila do të sielim vazhdim për ju dhe shikuesit tanë, ku ne ishim në vizite zonja Gjevrije Doroci, cila ka themeluar biznesin e saj Pemtarin Doroci dhe sielim detaje nga puna që bën zonja Gjevrije në këtë biznes të themeluar pak vjet më parë. Gjevrije Doroci, pas një periudhe 6 vjeçare që jetoj në Gjermani me familje, vendosi të kthehet në Kosovë më njëherë pas luftës. Ishte e papunë dhe vazhdimisht mendonte se në çka të inkuadrohet. Nisi të angazhohet në trajnime të ndryshme që ofronin organizatat jo qeveritare në Mitrovicë. Në përgatitjen e recetave të ndryshme për qem dhe turshi, filloi të gjente vetët më shumë. Në këto trajnime, ajo arriti të aftësohet shumë shpejt dhe, për pak, hapi biznesin e saj për përgatitje të turshive dhe gjemave. Me këtë punë kemë fillu 2011. Nëse bashkëshorti për 2008-ës, më kam përfitu si 30-ës, prej ADK-ës në vetare. Masë 3-4 viteve, erdhëm për me bo përpunimin e pemve dhe përimeve këtu në shkollë proponicit. Trajnime? Po, me moj trajnime, edhe unë fillova që ato. Kam shku një mujdet në trajnime për përpunimin e pemve, u konë këto. Për përpunimin e turshijave, jem shkuen një farë fshati qabër është. E i kum kry trajnimet, edhe ja kum fillua me hap biznes. A ke e fështirë për ju, vajë për ju dhe trajnime dhe a e nisit me qefat? Jo, me qefe këmë nisë. Kam pas, me thonë, me vënet. Kam pas vënet, ja kom fillu edhe... Që kam sut në atë për ju? Vëm për propunimin e gjemave. Mbyllere reqele, përgaditjes, procedurave. Po, procedurave të tyre dhe në, që shme thonë, mënyrë shtepjake. I kemë atë gjithat. Ashtu edhe turshijat, taj, masi në 2012-ën, ja pa biznisin, edhe kem fillu tashi me dalë në për treg, në panajire, qashtë vullnet që kem pas, edhe ja kem fillu e me punua. Qa keni mjellu për para? Për para kemi mjellu domaten, specin, laknen, kem pas nëjse pem, kem për momentin kumëll, qërshi, i kam edhe dhetari manafer, këto i kum fitu për ABG-s vetare. Po, grande kum fitu. Këto apë më pëmë tjo, pëmë t'i kemi lë vetë. I kemë dikon 400 trupa. Kumë dhe qërshi. Ato t'ash kriti përpunon? Po, ato nëse që të shisëm fresta, po dhe më përpunem dhe kemë. Si vjetë vala jo se ke koha e likë si vjetë s'kam pas. Pëmë, po, kanë dëmëtu që ajo ngrica që ke. E para i dëmëtu i që ke. Zonja Gjevrije në fshatin Barboniç të komunës e Mitrovicës ka 2 hektar tokë të cilat i mbjell me perimet të ndryshme. Këtë vit, ajo thot se kanë marrë me qëra dhe 3 hektar të tjerë, të cilat i kanë mbjell me perime, të cilat janë të nevojshme për biznesin e saj. Tokë na kemë 2 hektar tonën, edhe 3 kemi marrë me qëra. Edhe kemi rritë si përfaqen për mjellin. Kemi mbjellëm speca, lakën, domate, qëto që i kemë adin, qëto që i përdorëm atë shumë të dhe i mjëllëm. E shisëm të fresta, edhe tjera të i bojmë përpunim. Lëndën e parë, po, lëndën e parë e kemë tonën, nëjse edhe blimë kështo për shumë, mas po shumë të blimë specin e istogut. E marëm për me shti turshi, edhe lëndën. Edhe bashkëpunon edhe me fermer tjerë? Po, me, po, edhe me fermer tjerë bashkëpunojmë, për shumë kumëllën, se kemë pasi vjetë, kemë blej. Edhe si vjetë, ma në kjo mjedra në nëse nëse kime, dhe këto e këmë bli. Ma në firra o kone jamja, edhe qështo. Qas, s'kemi i bli. Lojet e turshive dhe gjemave që janë në këtë punëtori janë të ndryshme dhe të gjithë të përgaditur nga zonja Gjevrije me bashkëpunëtore të saja. Kjo është gjiza edhe ojkon, branda. Kje dhe me kos, kullum me spec. Ato e në të përzime. Po, afrom hapër dhe... Këto e në të përzime, kilule lakën, spec, karot, kornishon,
këtu. E ki edhe kështu cila, për shamun, qysh o komplet. Adhe? Këtu speci krej, ki edhe kështu të grime. Këtu e në speca me vaj, pa djeks. Ta i varit që pëjtojnë, këtu janë pa djeksat. Këtu e ki speca me ujë së mborg. Veç me ujë? Po, vetëm me ujë këtu janë së mborg. Këtu duke në mbushra me karot? Po, këtu janë të mbushra me karot, kjo është me domatet kuqe, mranda, ka një copë domates. Këtu e ki kornishonin. Këto janë speca me vaj, sëmburg, djeksa, sa t'i kem pa djeks. Këto speca me lakën, edhe këto janë pa djeks, si spec pa t'li gjondi, kush pithot këta duoglit rëmëllak. Këta janë speca sëmburg me vaj. Këto janë domatet e kuqe, turshi. Këto, dikush thë rona, dikush speca djeksa, edhe këto janë krejt. Këto speca me lakën, sëmburg. Buki të bardë, kuqe. Edhe këtu e në domatet e gjelë për ta. Po. Stilat po, keni edhe prej... Edhe kemi prej reqila. Nëjse pestil është kjo, kjo është gjem kumle, reqel domate me arra, reqel manaferre, reqel mjedre, edhe reqel karote. Gjitha e qëtu? Po, lojët e ndryshme. Ato ki fafaron, edhe këtu e në turshijat voglat, edhe ta të neve po, me kilograma ma të vogël, po, me sasi ma të vogël. Si nga këtyre lojeve turshive kërkohet ma shumë që i përgatisni ju? Janë gjitha që kërkohen nga... Po, nga konsumatori kërkohen gjithat, por ma shumëti është me vaj edhe me lakën. Me vaj edhe me lakën? Po, me lakën. Se dhe këto gjithat, ama kështu që është me... e kusumushme është me lakën edhe me vaj. Ku kryesisht i shisni ju këto zonja Gjevrije? Në për Panajire. Po, më pana erë, ta është edhe në trigun mobil jemi, për shumë, më nesër kemi dhe mas nesër jemi treg mobil. Edhe në tajtër. Tregun mobil po, në Prishtin? Po, Prishtin. Të martën jena në shesh, të mërkuren të Bilklin tonin dardani, tajtën të komunat e të tregon. Do të kjo është java ku ju kryesisht i po, shisni tonë po, këto vende? Edhe ta është për momentin jam të kemi me shku tajtën, të prantën edhe të shtunën pejni pana erë. Edhe atje keni me marë pjesë? Po, atje marë pjesë. Jëmë organizatorja Panajiret. Shkojmë që shumë. Sa arini ju të shisni këto në për Panajire? Oshtë kjo mundësia vetë me ku ju arini mi shqitë produktet e juja? Po, që mi shqitë mas mirë të jemë Panajir, pro ta edhe me porosi. Vimë për të shpija i marin, ose javë qojnë ana, që të porosit për shambull, dhe të pasë me copa i zetë, ja ju qojnë. Po, ja dërgojmë po të shpija. Ka që vinë edhe këto? Po, ka që vinë edhe të shpija me ble, edhe ka që ju qojnë edhe na, që jemë. Plirë më këtu Mitrovic, nëjse ma nga ta më pi, Ferizaj pak ma fështirë. Ma fështirë, se është ma lëkë. Po, veç që i pomojnë pana erë, tani një telefonat edhe i thimë, filon dhe anë jema dhe adin, për javrinë. Po, zonja Gjevrije, kur flasim për shmimet e tyre produkteve, sa e shmimet levërdit shme për punën që ju e bani? Sa shmime që mund imbulën, do shta kërkesat e punës tane, me blerja specit, pastaj edhe produkteve të tjera për mi përpunu. A shmime që arrini ju me imbulu shpenzimet e juje? Ashtë shmime, po, javlin. Shmime, po, mirë është, mirë, nuk ja, nuk është të keqë. Javlin, edhe që të me bo shpenzimet tona, po edhe pak që i kam lëndën e parë. Kur të ka njëri lëndën e parë vetë, pak ma letë. Po, pak ma letë e ki. Po, pas me blirë gjitha ato pak ma fështirë. Se nuk e din që ka blenë, për shumë, e blenë i thës vjenë pak domtun taj ato, po domtu është edhe te. Po, e kur të ki lëndën e parë tonën edhe e din që i kretë janë në regull, ajo, ja blenë ma. Jo, punoni edhe me bashkëpunëtore, shifë që po. Këto përpunojnë bashkëdimisht. Punoni vetë këtu edhe keni edhe bashkëpunëtore të tjerë? Po, punojmë vetë. Kom bashkëpunëtorët për vjetë dhe për vjetë e kom pas vajzën, si vjetë mu ka martu, pak ma fështira, po këtën, po masë i marë dhe bashkëpunëtore, po i ndi kam 5 po, masë për shamull për me hikë bishtat e specave, po duhet ma shumë, se po ka adin pun ma shumë, se po duhet me i la, me i pastru, me i la, me kretë, po duhet ma shumë pëndonë. E për kështu për në tigla, apet ma, dhe në tri, dy punëtorës javlin, edhe vetë që atë punoj, ale, tamam. Sasia turshive përgatitur nga zonja Gjevrije është madhe. Aktualisht, ajo nuk ka kushte adekuate për ruajtje. Të gjitha i ka të vendosura në një kënd të oborrit të shtëpisë së saj, e për të cilat thotë se duhet të shes para ngricave të stinës së dimrit.
Për momentin, qëto janë, qëto burët që i kemi shti spicat? Tu janë mësasi matë madhe. Mësasi matë madhe shtimi këto. Pre këtushit, i marëm i qojmë atje në Kavanoza, edhe i bojmë i pregatitëm për panaer, për konsumatorin, për treg me qitë. Amo, këto i kemë që i shti mësasi. Ka për shamull spica me vaj, ka me uj, ki lule lakën, ki domate, ki karot kënenaj, këto. Kret llojet e po, kret llojet e specave që i punojna janë qëto, gjithave. Edhe këto është, se këto këqyrom që... Qa përshem, më prej këty që ti marëm edhe i qojmë atje. To janë veç me ujë? Jo, me vaj janë këto, po me vaj. To janë speca me vaj, tash për momentin këto, edhe jem atje që janë të i pregadit punëtorat. Kjo është vendi ku jo aktualisht mund me rujtë sasinë e madhe. Po, qëto është? Kjo është vendi improvizu, shifët që e keni improvizu për punën. Po, për punën, për me mbajtë këto. Ju keni nevoj për me zgjeru këto, një depo? Po, një depo, mas shumë të për një depo jemi të për me zgjeru edhe për me pasë ma shumë hapsire edhe që me thonë ngusht, se për shamull me rritë pak sasinë për në vjetë tjetër, nuk ngosht e kemë. Ngosht. Jo punoni kryesisht në hapsirën e shtëpisë. Po, në hapsirë shtëpisë. Krejtë punojmë, ato e kumba aty për punim atje, por ma vande më pastër këto është që mojmë këto turshiat, këto burrat e mëdha, prej këtu që ti çojmë atje shtimin për kavanoz. Ja. Po këtu ë, për pa ardh ngrica na duhet me qit në për kavanoza e me hik, se me bëm ungri këto krejt shkojmë poshtë. Amo duhet mu gut shpejt, për shembull për një dy avde duhet me hi këto, prej kretë këto me qua atje me qitë ato ku është për punem që e pojmë atje. A më rini jo për këtë periud dy avores gjithë këto mi duhet, shvendosë? Na duhet. Na duhet me marë qështë punëtore dhe me shvendosë. Se dhe kanë trinë 4 copa dhe në 5 me punëtore i qesë. A më tash me logaritë sajë në këto, veç vetëm jo, veç duhet se me pasë ngrica këto, dhe më duhet ngrejtë. Për një depo është shumë e nevojshme. Po atje, a ki vend mjaftushem që t'i zen me kavanoza, nëse ish vendos për këtujt? Po adhe atje është pak, po kur t'i kim depon, t'a i dhe në depo që ato i lene, adin njën e non kavanozat, njën e non buret, a por me rritë sasin që të mo nuk mundesh për shamo. A mo javlin me pas njëri një depo, masi ja kem fillu edhe ja, me vullet e bëj këtë punë. One, pe 2011, ja kem fillu me punu për që t'ash këtë beznes, arri me shkollu fëmin, e kam djallin e madhë në fakultet në Prishtin, edhe si vjetë e ka kry në vitin e 4, dytin e kam shkollë të masë me këto, edhe me që të farë punë që e boj, e moj familjen, ndimin e kam edhe për i bashkëshortit, ndimon gjdo aspekt, në gjithë shka. Kjo është puna e vetë me si familje që e si, po, vetë për i tarna, vetëm për i qëtina kemë tarna, veç për i qëti biznesë. Edhe javlin. Javlin. Kërkon angazhim, kërkon punë, kërkon, kërkon punë, e ka lëvërdinë vet, fitimin e vet, edhe qysh me thon kur ti kish konsumatorin që din që ta merr produktin, është i kënaqur me çat produktonin, është mirë. Sonja Gjevria, ju punëtorinë keni brenda? Brenda këto, katin e partë, shtëpis, e kemi shëndrun punëtori. Jemi mundu, a kështu qysh me thon për me bë për punim, për me rujt turshiat. Mi bo kushte tamam po, për shkaq me për turshia me ru. Këtu i kemi mjetet, të cilat i kemi fitu nga CDF-i. Jem për përpunimin e pemve dhe perimeve, është kjo për me zia i varin edhe reqilin. Kjo është grandi fitu nga CDF-i. Kjo është për blurjen e specave. Kjo është, po, për ajvar. Kjo është për zirjen ajvarit dhe gjimit të reqilave këtëne. Kjo është pasterizatori, cilët i shtim kavanozat me pasterizu, edhe kjo është nga CDF-i komplet. Në cilin vit ti kanë dhonë grant këto? Në 2012. Me në herë një vit pas hapjes e biznesin? Po, kërë e këmë hapë biznesin, në 2011 e këmë krye trajnimet, a në 2012 e këmë fitu edhe këmë hapë biznesin. 2012, në është biznesi hapëm edhe këmë fitu këto mjetët, po. Prej CDF-it. Ata kanë lecu punën të kjo teknologi për
për punim 300 lekë varet. Po, shumë. Sa si prek sa i munesh me për punim, për afërsisht? Dhe 100, se kjo është, po, dhe 100, se kjo për 200 kg, kjo 200 kg, e ata është për momentin për 100. Unë vetëm 100, po, ako edhe i rrime se është me rrime. Për mos më thash. Po, jo shpenzem, po, ma mirë është kur të qesë ma pak, edhe ma mirë. A po këta në zihën dhe ma mirë. Dhe 100 kavanoza. E për qëtë prej me këto. Po për renovimin e punëtoris, kush ju ka ndihmu? Jo vetë. Po për renovimin jemi vetë. S'na ka ndihmu kërkosh. Për këto të cëdefit, prej azhërës, i kumë fitue kavanozat vjetë, nimi kavanoza, nga azhërëja. Grand, po ato grand. Edhe nga karitasi që ashtë kumë fitue, edhe ato grand kavanoza vjetë. A nisa apë që streguva një drën, këtë mana ferre, edhe... Po ju jeni edhe, shpallë dhe fermeria vitit? Po, në 2013 jam shpallë fermeri vitit, nga Ministria e Bujqësis, edhe me që ato pare, 3.000 euro, të kom bleni traktor. Po për momentin traktor është nërë të punu shukar, jë shku me... E kjeri ble traktorin për mi kry nevoja, po, në punën që lidhen? Po, që lidhen, me që ato pare të kërën. Fermire të vitit. Edhe gjatë vizite sone pëmtarin Doroci, aty bashkëpuntoret e Gjevrijes punonin vazhdimisht, ishin e vlugun e mbushjes e kavanozave për t'i dërguar në tregun mobil dhe panairin e produkteve ushqimore që pritet të mbahet në pej. Për momentin janë të ishti specat me vaj. Po, ha? Po. Të karrotat, që ronë, ato ajo e mbush kavanozat, kjo i grishon kështu karrotat. Po i bëni gati për panajer? Po, përbojmë gati për panajer edhe për treg mobil për nesar. Ta shkëtoj mbushin ato, ato ta shkëtoj. Me hudër, me karot, po, me hudër, me gjithat janë. Po, dhe a mbushin lëng? Po, ta shkëtoj, kur të krynë ti mbushin, kavanozat e morin lëngën edhe ja qesim. Ta i prej atyshit ishti nga pasterizator. Po, që do thot ta më mbyllë? Po, të më mbyllë edhe për rrujtjene të në. Ato prej këtyshit shkojnë dashat. Sa për afërsisht e ka jetë gjatësin apo kohës gjatë e rujtjes në një produkti tim? Sa gjatë mundet me rujtë konsumatore? Dhe një vjetë pas mus me hopë. Po, dhe një vjetë, po. Mundet e ashtu se une e kum patru njët për 2011 që e kështi. Amo sen, kështu veç e kumru për qep, sen se ka kënë gjitë. Shumir. Amo për kur të hopet, aja tjetëra, për më smu hopë, që shto, që është e pasërizu me kjo dhe një vjetë qëndronë. Zonja Gjevrije, tërgona, sa bashkë punoni me gratë e tjera fermere, qoftë Pejes, Mitrovicës, Vushtres, Podujeves, me gratë që punojnë punën që e bani jo, që merën me tushit e tjera? Po, bashkë punojnë atë mirë. Për shama me atë Selvete Fetohën e Podujeves, Shefkije, Hotin e Vajë Bradoshet, është kjo Fatimia Malisheves, me të gjithat bashkëpunojna. Edhe kemi qenë në vizit, ja dykeja na ka kënë qenë në vizit Macedoni, e jëmë kanë në Shqipni, dy vizitat i kemi pas. Kemi taku gratë fermere atje? Po, kemi taku gratë fermere në Macedonis edhe të Shqipëris. Në pa që shpunojnë ato? Po, edhe ato që shto si kur na punojshin, mirë, i kemi kaluën, ham Shqipni, ham Macedoni që e kom. Ashtë puna e njejt, prodhimi i njejt, si kur të na, si kur në Shqipëri edhe në Macedoni që e bojnë gratë fermere, flasë për turshijat, për natyren e punimi turshive, a punohet njejt edhe atje si kur ju? Apo dalon? Dalon pakës. Ja, dalon, si kur të na, se na e bojnë krejtë mënyrë shtepjake. Mm-hmm. Edhe ato, që ashtu, amo pak ma ndryshen asë ato. Pavarësisht vështërsive që ka hasur në punën dhe biznesin e saj, zonja Gjevrije Doroci thotë se nuk do të ndalë punën. Të ardhurat vetë me familja Doroci i ka nga ky biznes. Nga
nga kjo iniciative zonjes Gjevrie Doroci për të hapur këtë biznes dhe naturisht me bisedën që zhvillua me mysafirët të ftuar në studio rreth zhvillimit ekonomik dhe fuqizimit ekonomik të grave të komunës së Mitrovicës, ne e përmbyllim emisionin për sonte. Faleminderit edhe një herë që ishit mysafir në studio. Uroj që emisione të radha diskutojmë naturisht për rezultatet të rreth bashkëpunimit që do të ketë komuna me gratë ndërmarrëse dhe naturisht me organizata të ndryshme për të zhvilluar më shumë këtë çështje. Faleminderit edhe një herë, punë të mbarë, suksese. Faleminderit edhe ju shikues të nderuar që u shoqëruat me ne. Naturisht bashkë takohemi javën e ardhshme, natën e mirë.